Kryetari i Komunës së Preshevës, Shqiprim Arifi, të martën ka dorëzuar kallëzim penal në Prokurorinë Speciale në Prishtinë për keqpërdorimin e mjeteve të qeverisë së Kosovës nga ana e Këshillit Kombëtar Shqiptar. Në një konferencë për media, Arifi përmendi ish-kryetaren e Preshevës, Ardita Sinani, e cila tani është këshilltare e kryeministrit Albin Kurti, me pretendimin se është përfshirë drejt për drejt në aferën korruptive. Sipas tij, kjo e fundit nga buxheti i Kosovës, ka ndarë 27.000 euro për ta fuqizuar një parti në Lugin, ndonse janë 5 të tilla. Ardita Sinani, e cila është këshilltarja e kryeministrit Kurti, e cila ja ka shpërndarë një antarit e kryesisë së saj në Preshev, i cili edhe është shkarku nga pozita e tij si shef i inspektoriatit për korrupsion, ja ka shpërndarë 27.000 euro në një qoqat e cila është fantome. Arifi thot se këtë situate ka imponuar lëvizja vetëvendosje. Tike e cila pasi që ka humbur pushtetin partia e favorizuar vetëvendosjes në vitin prill të vitit e kaluar 2021, shumicën në asamblejën komunale dhe është vendosë një pushtetëri të cilët unë i pri, ka ndruar edhe qasja qeverisë Kurti ndaj Luginës së Preshevës. Në atë moment, ju e dini, Besnik Beslimi ka qenë në Luginë të Preshevës, ku ka proklamuar që këto ndihma tashmë do të dërgohen nëpërmjet Këshillit Nacional Kombëtar Shqiptar. Qeveria e Kosovës në dhjetorin e kaluar ndau 2 milion euro për Luginën e Preshevës. Lajmin e ka konfirmuar kryeministri Kurti. Okay.